Kids dhe Power Kids. Erdhi momenti juaj, gara juaj. Çerek finalja e parë fillon tani. Power Kids. Një fazë re nisë rrugëtimin sot me rubrika dhe sfidat e reja, me gëzime, por edhe me trishtime. Nga sot, 4 çerek finalistët garojnë për 4 javë dhe vetëm 2 prej tyre do të kalojnë në fazën tjetër. Pra, do tjetë një gare fort me sfëmive dhe plot përgjegjësi për jurin, e cila pik për pik me përqëndrimin maksimal do të japë në fund 2 gjysmë finalistët e parë. Përshëndes treshen e pikuar, psikologen Denata Toçe, pediatrin Aurel Vula, dhe pedagogen Linda Pustina. Për të patur një loj fair të barabart, pra se si andar fëmijet në këto çerek finale, produksioni është nisur nga fakti që asnjë nga fëmijet e kësaj faze të mos jetë ndeshur me njëri tjetri në fazën e kaluar dhe të mos jenë nga e njëjta shkollë. Nga 500 fëmijë që u paraqitën me dëshirën e tyre në audicione, vetëm 25 prej tyre mbritën në Power Kids 7 dhe në gar tashmë kanë mbetur 16 çerek finalist. Shkollat përfaqësuese janë 1 maj, 4 dëshmorët, 7 marsi, 7 mjetë shkurti, Ali Demi, Avnirustemi, Adze Plumbi, dëshmorët e Liris, Edi Dhuram, Fanoli, Lidhja e Prizrenit, Mjal Grameno, Sabo Dinga Brani dhe Skander Qaci. Dhe sot nga shkollat, 4 dëshmorët, 17 shkurti, dëshmorët e Liris dhe 1 maj, vinë çerek finalistët e parë, Joan, Marina, Aysel dhe Ergi. Yeah! Mirë se vini. Sa të mirë që jeni. Si jeni kampion? Shumë mirë. Si ndjeni? Te emocionuar. Emocionuar? Jo. Po, jo. Jo. Shumë. Shka? Në këtë fazë, ne vendosim që prezentimin e fëmijëve ta bëjmë nga veta ta, si e shohin njëri tjetrin, cili është konkurenti më i fort, cilat janë pikat e forta dhe të dobta që ata mendojnë që kanë pretendentët e këtij konkursi për ta fituar. Kështu, një kamera e fshehtë, një takim mes fëmijëve dhe gazetareve tona, do të tregoj tani të vërtetat që jo gjithmonë thuhen në publik. Sipas radhës, Joani prezanton Marinën. Ja si e sheh ai Marinën. Marina se shkathët, më përgjën si flet, ndo njerë nga bëhet edhe ngecet, ndo njerë thot pas. Tu jam ka të fjallërim atë, kur thot Julia e Rokjen, ajo mendojt, po të mendojt kur le thot Julia e Rokjen, njëm basi e thot. Po përshëndu njerë, që të ka pëlqyre ke Marina atë? Ka pëlqyre se ndo njerë shumë shkathët dhe i mendojnë gjërat mirë. Për shumë të reklama që bëhen ato me Paskualin, që nuk shkonë kështu si lubi, uuuu, Paskuali, po shkonë kështu avas me delikates. E shes një konkurrent të fort, apo? E shof. Po Marina, që duhet këtë frikë për te? Ndo shta shkathësi, ndo shta jo mendimin. Nga ty? Po, se i kam fërfaruar. Si të duk? Shumë mirë. Kishte të drejt? Po, kishte shumë të drejt edhe unë e shoh si konkurent shumë të fort, Joani. Faleminderit. Por, prezantimi që ke bërë ti është për Aysel, apo jo? Po. Je gati? Jo. Nuk je. E, si të qovë, do të shojmë, le të shojmë me njerë. Në Power Kids, kur e pashun, u tregua zgjuar, dhe ishte buzëqeshur, dhe mendoj se buzëqeshja, ajo forma që ka, jep më shumë zgjuarësi, shkatësi, e këshu gjërat të tila, e këton? Këshu e mendoj unë. Po mirë, në që se ju një kushërira, nuk kush e ndëron më shumë fisi e ti, apo ajo? Fisi i sa ju ronë atë, fisi i më ronë mua. Qëpar ka të veçanë ajo, dhe qëpar ke të veçanë ti? Unë në fakt të këpëti, gjej, kjo është e veçanë. Bojë? Besoj se është me shkathët së unë.
Shkatësi, shkatësi, shumë. Mm-hmm. Dhe është e vëmëndshme. Po ti? Unë me halakatë ndo njerë. Nuk më rezulton që të halakatësh. Mirë, je kënaqur me këtë prezantim? Po, ishte shumë e drejtë, po nuk është e vërtetë, se mua më kapin emocione dhe halakatën fare dhe... Se di? Ju të duja e një kushërira? Ka. Unë djemë, Sova. E di. Aysel, qëfar mendimi ka për Ergin? Le ta shojmë bashkë. Si ke parë ti Ergin Favorikis? Si të duket? Pa një orë, mëse se kam takuar personalit, mm-hmm. Atër, pa një orë, më duke të djallë një zoti, një shkasët. Pas taj, po ta takoj personalisht, pra po të flasë pak, më ndoshtë të zbulë në një më shumë. Po, ndë një gjithë të kejtë që të erë, kësë spashtë të tje. Që në të dojë mirë erë bëti? Në nëndë, okay. Në nëndë, sa di pëse. Nëse do të ngjitesh në fund, se ti e di që dy veta do ikin kësaj pare. Çfarë thua Ergi? Po të mbet tash, vetëm unë me Ergi, si ta më i miri. Ose po kush do humbi dhe të humbi, është e rëndësishme është vetëm të kënaqemi, mos e çajmë fare kokën më pas. Të pëlqeu? Po. Po tani ke radhën ti. Çfarë ke thënë për Joanin? Ta shikoj. Ta shikoj. E shikoj. Që të thojë ti për Janë? Shumë i zgjuar. Në fazën e dytë ishte pak më mirë. Antone? Në fazën e parë më dukë si ku kishte pak fare emocione. Ai, në fazën e parë, doli mirë tek rapid test. Në fazën e dytë, mua më pëlqeu tek fjalorin. Pse? Sepse tha shumë edhe nuk tha nuk bosi nuk tha shumë pas. Në krahasim për shembull me veten tënde, si do ta rendisi klasifikoj kështu me nota apo si të duash ti? Mendoj se mund të jemi barabar. Nuk e di kush mund të jetë më mirë, por do ta shikoj. Çfarë profite për ju? Bravo. Dhe do të filloj me rubrikën e parë, e cila titullohet Më ndiq, por... Unë tani do të filloj një fjali dhe në fund do ta lë të hapur. Pas me do të vijojë Joani, pastaj Marina, Aysel, Ergi dhe do të bëjmë tre xhiro për të ndërtuar një histori që nuk e dim se si do të filloj dhe si do të mbaroj. Kjo rubrika tre momente të veçanta. Vëmendje që ju të ndiqni historinë që tregohet nga të tjerët, nga secili prej jush, logjikën e vazhdimit, mundësisht duke hapur shtigje të reja, dhe e treta, mënyra se si lë hapur argumentin që do të vijojë tjetri. Përqendrohemi të gjithë dhe fillojmë. Prindrit më thanë se do të shkonim të banonim në një shtëpi të re dhe më duhet të ndroja dhe shkollën. Unë nisha mërzitur sepse kisha një orë shumë shok të mirë atje, ama përsëri edhe u gëzova sepse do të njohë edhe më shumë shok të ri. Edhe është ajo fjala e urtë, trim i mirë me shok shumë. Edhe nga kjo isha i gëzuar, ama unë prap ndjeja mungesën e shokëve të tjerë. Mirë po, kur arrita në shtëpinë time të re, aty pas që kishte shumë lagje të banuara, kishte njoftime. Dhe kur vajta në shkollim të re, mësuesja ime ishte inteligjente dhe mësote si mësuesja që kisha në shkollën tjetër. Por aty nuk zura shok shumë shpejt, por me kalimin e kohëve fillova që të mësohem dhe të njihem me shokët dhe shoqet e klasës. Në momentin që ulem në bank pranë meje, Shikoj që ishte shoqja ime e bankës në shkollën e dikurshme. E pyta se si kishte përfunduar ajo aty dhe më tha se ishte po e njëjta histori e si e imja. Ajo më përqafoi me dashuri dhe ne të dy u gëzuam shumë. Ne shkuam në shtëpinë time dhe po lexonim, por fantazia jon na çon në një botë krejt ndryshe. Aty kishte
aty kishte ne mund bënim çfarë të donim, mund të fluturonim, mund të rrinin në ujë sa të donim. Edhe neve bëm u kënaqëm aq shumë aty, saqë nuk po e kishim mendjen fare, ndërkohë që nga komshia dëgjoi një zhurmë të tmerrshme. Ishte fshesa se aty nuk e di pse çfarë po bënin, po unë kujtova se po pastronin ato gjethet e pemës o vitit të ri falco, se sa po kishte kaluar viti ri dhe sa po e kishin heqër. Dhe kështu që të gjithë u qetësuam që ishte një fshesë vitit të ri. Më pas, ne me prindrit, neve prindrit i kërkua që të dilim në kopër të të luanim. Ata pranuan, Por ne gjithsesi ju lutëm shumë derisa na lanë. Ne shkuam dhe u kënaqëm shumë. Kur u kthyem në shtëpi, mami na kishte bërë petulla, sigurisht ku do dalim vetëm tek ushqimi, dhe ne hëngrëm dhe u kënaqëm dhe thjetëm secili në shtëpinë vet sigurisht. Shumë mirë. Mbaroi xhiro e parë dhe do kemi një temë të dytë. Jemi gati? Po. Okej. Okay. Ishim me babin në makinë dhe ndaluam në semafor. Në xhamin e dritares afrohet një lypës dhe i bie xhamit. I them babit. O ba, ata ndihmojnë këtë se kjo duket që nuk qenë ka shumë mirë. Babi im pranoi dhe e ndihmojmë ata, ama jo me para, me një çokoladë dhe pak ushqim. Aty ishin disa lypës të tjerë dhe babi tha që nuk ka më para dhe çokolata që t'i jap të këtyre, por unë këmbulla që të venim të dyqani më i afër dhe t'i ndihmoni. Por babi tha që mund që të jenë dhe këtë njështar. Dhe ishte vërtet një gënjështar, ne adham gjëra dhe u qua dhe hiku në makinë. Por në një qasë, Në një qast hapet semafori dhe ne u detyruam që të vionim rrugën. Duke ecur në rrugë me makinë, shikoj që policia... Policia kishte arrestuar një hajdut që sapo kishte vjedhur disa para në bankë. Ai kishte ardhur që nga Anglia e kishte ardhur aty dhe donte t'ia transportonte dikujt, por ai... Por ai u futu në burg dhe u prangos. Mirë po, pas disa muajsh, ai u shfaq përsëri në një vend. Ne, unë isha me shokët, duke vajtur për në shkollë. Kur e shikoj, unë... Unë u mërzita dhe lamërova policinë, që ky po i bën bullizëm fëmijëve. Në një qast, policia vjen dhe ne i themi të gjitha ngjarjen që ka ndodhur. Policia thotë, ç'ndodhi? Policia ç'ndodhi dhe unë i thash thjesht, unë e pash, lajmërova dhe për këtë gjë unë jam shumë i lumtur se mendoj që bëra detyrën. Pastaj i them xhaxhit policit. A mund të më japësh pak telefonin se dua të marr prindrit në telefon? Sepse? Sepse po më dhëm shumë barku dhe ishte vetëm burimi që mund t'i merja prindrit e mi në telefon. Ama policit? Policit i kishte mbaruar oferta. Dhe unë takova një njeri që e njihja. Më ai telefonoi? Ai telefonoi prindrit e mi, por më tha se nëse unë të i telefonoi, kur të vesh në shtëpi të i thua babit që të ketë shumë të fala nga unë. Dhe unë thash që ke shumë të fala nga një njeri që e takova në rrugë dhe të mora aty në telefon. Babi u gëzuar shumë sepse ishte një shok i tij, shumë i ngushtë. Por ai më tha, "Më lër një takim me babin, të lutem, dhe të dalim si familje së bashku, se kemi 20 vite pa u parë dhe ja që qelloi djali yt apo vajza jote në rastin tuaj, që ne të shiheshim dhe të takoheshim përsëri së bashku." Edhe tani juria do të vijoj jo me mendiq, por me mendimin e tyre për këtë çka dëgjuan deri tani. Sekreti, unë kam ndjekur dhe vite të tjera më përpara, dhe sekreti kësaj rubrike është mbi të gjitha që të dëgjosh mirë. Unë kam shumë me rak të pjesën e dëgjimit. Të dëgjoni njëri tjetrin se çfarë ju thot partneri, që të mos u mbisni historinë, se shpeshherë, të paktën në të dyja historitë,
ju humbë dhe shfaqët tre histori në një histori. Pra, sigurohuni që po e dëgjoni mirë çfarë ka thënë partneri dhe sigurohuni ta ktheni prap historinë aty ku ishte. Ëh, kjo është shumë e rëndësishme. Ruajtja e curisë në kohë, jo sapo e arrestoi policia 3-4 muaj më pas. Shkëputej në pikpamjen kohore, shkëputej komplet historia dhe s'mund të kthehesh prap aty për të kapur ajdutin që sapo ishte 3 muaj distancë. Një po t'i kritikoj dhe unë, bëhet pak si shumë. Kështu që është hera e parë që ata e bëjnë këtë histori dhe nuk kanë pasur dhe mundësi të shikonin fëmijët e tjerë se si e kanë zgjidhur mënyrën e ndjekjes së njëri tjetrit. Kështu që si herë e parë unë them që nuk është keq. Pra, urime fëmijë dhe tani një nga momentet më simpatike dhe ndryshe të kësaj faze do të jetë rubrika Fjalori Im. Gara do të zhvillohet me çifte dhe të parët janë bërgati, janë Joani dhe Marina. 15 fjali do t'jenë për ju të dy që në fund beten të papërfunduara. Do t'a përfundoni ju fjalin me një fjalë të cilën do t'a mendoni brenda 3 sekondave. Vlerëson juria, vlerësojnë telespektatorët nga shtëpit. Filojmë? Po, ha. Filojmë. Mos haro të marrësh me vete... Por të falin. Ore, më bën veshët mua apo the... Një fjalë të pisë. Fjali. Për ditë lindje do doja të më dhuronin... Kufje. Libra. Në kinema, filmi që pash nuk më pëlqeu, se ishte me... Arë. Dashuri. Prindërve u duhet mbajtur sekret vetëm... Asgjë. Asgjë. Mbaroj koha. Gjatë këtyre 10 viteve, më shumë më kam mbetur në mendje... Power Kids-i. Ajo goca. Vazhdoj. I harxova të gjitha kursimet për të blerë... Një shtëpi. Ushqime. Nga të gjithë personazhet e përrallave, mami im gjan më shumë me... Hirush. Hirushe. E shkreta mami. E shtojnë. Komplimenti më i bukur që më kanë bërë ka qenë... Bukurosh. Bukurosh. Bëj shumë të fala... Arditi. Gjyshit. No, faleminderit për të falat. Faleminderit. Po vazhdojnë. Mbrëm, mami dhe babi, po... Diskutonin. Si ishte kjo, Johan? Po puqëshin. Po ti, Marina? Diskutojshin. E kuptova. Po diskutonin këshu normal, apo me përqafë? Normal. A normal, bukur. Vazhdojmë. Gjithmon haroj të... Lahem. Jo, jo, në parfum. Lahem, po. Vazhdojmë. Do doja të isha i pasur sa... Mbretëri. Bill Gates. Gjyshes time do t'i thoja. Ki kujdes... Me këmbë. Se mos a në qëndë. Ku të gjyqet sakt, kjo që kam në krah, them me vete. O, bo, është me zgjuar se mua kë? Okej! Ishte Marina dhe Joani, dhe ftoj dyshen e dytë, Aysel dhe Ergi! Edhe për ju 15 fjali dhe 3 sekonda për të vendosur fjallën e fundit që mbetet bosh. Filojmë? Filojmë. Në këto momente, dua të lutem për... Skute. Gëzim. Nuk e kisha menduar ndo njëherë se... Do arjatë dhe këto. Ajo që më bezis më shumë është... Miza. Më shkonja. Babi më thot gjithmonë, kujdes kur të vi. Ajduti. Të them të vërtetën, nuk kam shumë besim tek shokët. Vetja. Nuk di pse mendja më ri gjithmonë tek ato ëmbëlsirat e shishme. Tek libra. Kur mora vesh që gjyshja hapi llogari TikTok-u, unë u hap vita. Nëse do që të më bësh për vete, më lumturon. Impresionon. Po të isha piktor, gjëja e parë që do pikturoja do të ishte një... Familje. Një... Panoram. Vazhdojmë. Fjala që themë shpesh është... Tërlota. Kur dalë para pasqyrës, i them vetes, mos...
Mos sot referat. U shumtova. Pjesa e trupit që pëlqej më shumë tek vetja është barku, koka. Mos erdhi ai testi, ai shoku që nuk e dua. Ajo që më dallon mua nga ky që kam në krah është karakteri. Barku. Kush fillonte barku? Ishin këta dy fëmijët tanë dhe tani do të luajmë të gjithë. Ne këtu në studio dhe ju në shtëpi tuaja. Është rubrika Çpun bën. Do të vi tani një personazh dhe ai do të thotë një fjali dhe ju do të mundoheni të gjeni se çfarë pune bën ai. Nëse nuk e gjeni me të parën, do të keni një objekt dhe një fjali tjetër që do ju vinë në ndihmë. Dhe nëse nuk e gjeni prap, do t'ju vi përsëri edhe një objekt dhe një tjetër fjali në ndihmë. Kështu, më i shkafti, më i shpejti fiton. Në këtë lojë marrin pjesë të katër fëmijët. Një prej tyre pyet, tre shkruajnë. Ai që pyet ka shumë alternativa për të dhënë. Ata që shkruajnë vetëm dy. Që ta kuptojmë duhet ta luajmë dhe i pari që do të bëj lojën është Joani. Jemi gati? Po. Atëherë vjen personazhi i parë. Flas rrjedhshëm anglisht dhe gjermanisht. Përkësis? Jo. Administrator? Jo. Dimën e parë. Kërkon dimën e parë. Oh. Urdhëroni. Edhe pse di, ta kem për çdo rast. Alpinist? Jo, nuk jam alpinist. Turist? Atëherë Erik i shkruan fjalën turist. Jeni ju turist? Jo, nuk jam. Sofer? Jo, nuk jam shofer. Ndërkohë që Joani ka shumë alternativa. Për të thënë, fëmijët e tjerë kanë vetëm dy. Marina ka shkruar Ciceron. Jeni ju Ciceron? Po, jam Ciceron. Marina e gjeti! Faleminderit Ciceroni dhe vjen Marina! Personazhi yt është ky. Qenë bukuria dhe fondet e rregullta. Keme? Ja. Letritës? Atëhere, Ergi thot gjuetar. Jeni gjuetar? Jo, si jam gjuetar. Jo. Aisel shkruan kopshtar? Po, jam kopshtar. Kopshtar! Kopshtar edhe Marina në të njëtën kohë, ndërkohë, Joan, çfarë ke shkruar? Fermer, faleminderit, faleminderit. Shkon Marina dhe vjen Aysen. Jemi gati? Po. Vjen personazhi i tret. Këtu brenda u mbaj gjithë botën. Stilist? Jo. Dima e parë. Presim dimën e parë. Ja, një moment, sa të mbaroj kjo. Çfarë pune mund të bëj ky djalë? Presim ndihmën e fundit. Po më mungoj një nga këto, unë nuk punoj dot. Kameraman? Jo. Marina dhe Joani po shkruajnë.
Kjo ishte dhe ndima e fund. Në atë valigje është e gjithë bota brënda. Inxhinjer elektrik, jeni? Jo. Ata që bëjnë make-up? Jo. Jo. Këngëtar? Jeni jo. Këngëtar? Jo, nuk jam. Prezantues? Jo, nuk jam. Po, DJ, thot Joani. Jeni që DJ? Po. DJ e qëtë Joani, unë e taj sen dhe vjen Erki. Dhe personazhi i fundit është ky. Në punë, unë duhet të jem më i shpejti. Çiklist? Jo. Atlet? Jeni atlet? Jo. Çiklist shkruan Joani? Jo. Ndihmën e parë. Vjen ndihma e parë. Moti keq ma vështirëson shumë punën. Aventurier? Jo. Edhe ndihmën e fundit. Vjen ndihma e fundit. Po i rash bilbilit, mos vazhdo më tutje. Pra një? Jo. Arbitër? Jo. Alpinist? Jo. Polic? Jo. Profesor edukimi fizik? Profesor edukimi fizik? Jo. Po pse në motin e keq, ç'lidhe ka dylbia? Që i vështirëson punët. Profesori edukimit fizik nuk duhet shoh me dylbi. Dikë që pasaj bie birbili dhe shikon me dylbi dhe i thot, mos vazhdo më tutje. Dhe ky duhet jetë shumë i shpejt. Që të shkoj dhe të ndihmon. Nuk kemë. I argjua të dyja. Ne na erdhëm, po s'kemi më. A të erdhëm fjallët. Ne. Prisni. Atere, Ergi, kendo një fjallë për të thënë më shumë? Jo. Jo. Aysel? Ciceron. Je Ciceron? Jo. Jo. Qëfar me ndonë Marina? Unë me ndoj garuas në maraton. Jeni? Jo. Jo. Joan? Unë me ndoj se aji është nga këto ndimësët e qiklistave. Jo. Atere. Qëfar jeni ju? Unë jam Roje Plazhi. Roje Plazhi! Publiku që reagon se i qeti. Faleminderit u le tërgi. Jemi në qerek finalen e parë të rubrikës Power Kids 7. Një përbalje me rubrikat të ndryshme nga dy fazët e para. Dhe nëse disa prej tyre i kemi patur në edicionet e kaluara dhe i sjellim të moderuara, ka edhe rubrika të reja fare që nuk i kemi bërë ndonjëherë më parë, si ajo që do të vi tani, dhe është një nga tre rubrikat më të rëndësishme të kësaj faze, dhe titullohet Vetëm Kaq. Të parët që do të vinë janë Joani dhe Ergi. Keni 60 sekonda kohë për këtë lojë dhe unë do t'ju them një fjalë. Për shembull fjalën dorë. Ju do thoni se çfarë lidhet me këtë fjalë. Për shembull, trupi, thonjt, kockat, lëkura e me radh. Pastaj çfarë bëhet me dorën? Dora jepet, shtrëngohet, dora prek. Kap. Dora lëndohet. Mund të digjet në ujë të nxehtë. Dora dhëm, dora kurohet, edhe kështu me radh. Ka edhe shprehje për shembull, njëra dorë lan tjetrën. Dora blidhet grusht. Veshim doreza, etjer, etjer. Pra, një këndë vështrimi fjallës që do t'ju japë në 360 gradë. Kjo është një loj edhe për ju në shtëpi. 60 sekonda dhe fjalla e parë për ju është uj. Filoj. I freskët, got, i bidon, minerale, tok, toksore, futët në bidon, fabrik, lahemi, kanace, reklama, lajmë pjatat me uj, njerës, pjerje, lavatricja, gatime, avullon, lajmë robot, derdhet,
përhapet, krijon përmbytje, shi, krijon vetëtima, është ylberi. Ujë ku bie shi, mbushet kova, me kohë, moti, na lak, lishene, detra, na ftohë, na ngrohë, jetes, Në bën mirë, pa ujë nuk jetojmë dot. Ujë varë, dukuri natyrore, e lumenj, në det, në lishene, edhe e pim. Bravo, fëmijë! Jeni gati për fjalën e dytë? Po. Fjala e dytë është letër. Filloj. Prodhim, dërami, shkrimi, katrore, viza, dyqane, vizat e kuqe, vizat e gjumët, fletore, shkrim, shkrimtar, edhe në shtëpi, master, laps edhe laps, kartolina, festat e veçanta, është let, griset, zjarë, në faqet e fletores, digjet, shkrumbohet, ndryshon gjyrë kur digjet, krijohen gjëra, vizaton, krijohen plane, shkruan se çfarë do të bësh, shkruan regjim, vlerëson në letër, shkruan pikët, shkruan një letër dhe ja diktim dikujt. Mirë! Kjo pra ishte gara. Faleminderit, mund të shkoni dhe vjen Marina dhe Aysen. Jeni gati? Po. Atëherë fjala e parë për ju është xham. Material, dritare, dorë, ekran, të çan, dritare, i të dukshëm, ngjyrë, shishe, dërtim, shitet, kuti, i fort, i rezistueshëm, pasqyrë, shohim përmes, trup, ingurt, grinca, i pa depërtueshëm nga uji, syhet, shishe, të plagos, të vret, uj, makin, syze, automjet, shikim, trit, verbim. Dhe verbim! Bukur, jeni gati për fjallën e dytë? Po, atere, fjallën e dytë për ju është lule. Blet, aron, flutur, bim, petal, gjese, ajer, përcel, rënjë, nektar, koshere, djeg, aron, e malli, ngjyra të ndryshme, tuf, fes, bukuron, veshje, e bukur, njerëz, naturale, munges, kopësht, kopështar, pasion, riciklim, farë, lehë, zbukurime, kopësht, fermer, kopështar, vjetë, piktura, vazo, gërshë, të muri, doreza, gjëmba, laps, gjyra, gom. Lulet nuk pushuan për lulet! Këta të nata, dojë që një pytje? Po, unë kësha një pytje për të dyja, që të di se qa keni përfituruar. E para për Marinën, kur the munges të klullet, qa nën kuptojha? Po, nuk di se të ta shpjegoj, sepse të humbin disa njerëz në jetë edhe ne japim lule atyre. Disha e bërtet të dëgjoja këtë përgjigje, e blersoj. Po, kur the? Aysen,
Po kur të fjallën pasion? Pasion është për njerëzit që kanë si pikë të dobët, që kanë shumë pasion, që kujdesen tërkohës për ato. Për lullet. Faleminderit. Kurse unë desha ta pyes Marinën për fjallën koshere? Po, bleta, që merë nektarin dhe që në koshere, bëm jajtë. Bravo, bravo. Kjo ishte sa për të kapur kuptimin nga e litë një fëmijëtë, nuk ishte shumë e sakë si fjallën. Qarë. Ndërkohë, do doja të dija një mendim nga Juria, duke filluar nga mësuese Linda. Ju mund të ullë një fëmi? Unë në surprizova pak të mdrejtën, sepse digjova fjallë shumë të veçanta, që nuk i prisja ti digjoja, që lidhen me fjallët që u dhanë për të përshkruar. Kështë që i kishtë disa surprizat lezeqme, dhe në disa raste pashë që fëmijët u emocionuan dhe ngecën në një moment, dhe më erdi kej që ngecën, dhe do doja në fakt që t'ja thoja, po nuk flisja do të një që. Aureli, qëfar me ndonë? Gjetja e fjalëve kishte një hapësirë jashtëzakonishtë madhe në këtë rast ke fëmijët, e shpërndanin në funksionet, në ndërtimin, në kuptimin edhe figurativ, edhe në atë real të fjalës, më pëlqyen sepse patën një vërtet një këndvështin 360 gradë. Shumë bukur. Ndërkohë, Denata, mendimi për këtë rubrikë të re dhe për përgjigjet e fëmijëve. Unë kam nisur me kritikë Ardit. Okej. Përveç se rubrika është shumë edukuese dhe më pëlqen shumë dhe një kompliment të madh produksionit, sepse ka një element shumë të rëndësishëm edukues që është pikërisht pjesa e njohjes së fjalëve të reja nga një fjalë përbërëse. Dhe unë do doja shumë që ju të kishit lidhur shumë tepër fjalë përbërëse me elementin kryesor që ju dha, se sa mbi emra që përshkruan fjalën ose folje, se çfarë bën lulja, uji, ose xhami. Sigurisht që xhami të vret, të pret është e vërtet, po përbërësit e xhamit, ku e gjejmë xhamin? Do kisha dashur shumë, ose përbërësit e lules, lulen ku e gjejmë, ju thatë, që ajo që tha dhe mësuse Linda, që tha dhe doktor Aureli, por unë do kisha dashur pikërisht që ta zhvillojmë akoma më tepër imaginatën tonë dhe përbërjen e fjalëve, pasurimin e fjalëve, se ku gjenden këto element. Mirë, ju e dini që tashmë kuicet janë të preferuar në Power Kids dhe shpesh fëmijët duan pyetje pa fund, nuk ngopen me to, por ndonjëherë më vështirë është ta formulosh një pyetje se sa ti përgjigjesh asaj. Këtu do të konsistoj dhe gara në rubrikën Kjo është pyetja. Dhe tash për kemi dyshen e parë për balë njëra tjetërës, Joan dhe Aysel. Janë 10 balerin me nga një fjalë se cili. Fjala është përgjigja që duhet të japë Joani. Aysel do të shohë fjalën dhe do të bëj pyetjen. Mënyra se si do të formuloj është momenti më i rëndësishëm në garë. Sigurisht që dhe Joani duhet të gjej përgjigjen nëse pyetja bëhet në mënyrën e dur. Nëse vendoseni në vështirësi me njëri tjetrin, bjerin i ziles dhe ju vjen fjala tjetër. 100 sekonda për 10 fjalë. Jeni gati? Po. Fillojmë. Në mëngjes, janë disa ora që të bëjnë të zjojë. Zëmbët. Disa ora që vjen të komodina dhe ato bëjnë një zhurma. Jo, zhurma quhet? Tringëllim. Jo, zhurma që bën quhet? Është kafe dhe është shumë e pëlqyer nga fëmijët. Është hajt. Është e ëmbël. Ar. Bajame. Jo, jo, nuk është frut. Është ëmbëlsirë, por është shumë e tort. Është ëmbëlsirë e pëlqyer nga fëmijët dhe është kafe. Është vetëm një. Njerëzit makinat eti në rrugë, njerëzit eti në trotuar. Kur një burr do të qeset, ai vetet e berberi.
kur ne nuk kollitemi, por dështim. Kur ne i vëm telefonin një kod, ne quhet, ne themi që i kemi vëm kodin një telefonin. Ne themi që i kemi vëm telefonin një kod. Password. Password, por në fakt nuk e llogaritet dhe ne do të çojmë nga 10 fjalë, cilat fjalë nuk janë gjetur dhe sa nuk janë përdorur. Atëherë, fjalët që nuk u gjetën nga ju janë: kredi, alarm, pistolet, çokoladë. Dhe dy të tjera nuk u përdorën fare. Pra, 4 përgjigje të sakta dhe pyetje të bëra nga Isel. Mund të ndroni rolet, ju lutem. Jemi gati? Po. Fillojmë. Si ka mami jot flokët? Të verta, pjonte. Jo ngjyra, mënyra. Jo të... Po. Muaj para nëntorit quhet? Përsëri ta një. Muaj para nëntorit quhet? Tetor. Kafshë shtëpiake që të zakonshme janë qeni, por ajo gjë tjetër që është vajtë, çfarë është? Qenusha? Jo groja e qenit. Macja? Po. Çfarë veshim në kushtrimi për të fitur gjumë? Pijame. Përveç se duhet të jesh me sjellje e mirë, quhet ndryshe? Karakter? Jo, sjellje e mirë. Kur sillesh mirë dhe bën diçka të mirë, je me? Çfarë ka te gishtat që ne i presim? Me presë. Thonjt? Po. Si ka emrin kombiun? Shqipëri. Kush është ajo kafë si dinozauri po që nxjerr flanga goja? Dragoj. Çfarë kanë plakat? Plakat ose pleqt? Në fytyr. Rrudha. Po. Çfarë është kur fiton një garë? Trofe. Jo. Jo, mbaroj koha dhe shohim janë vetëm dy fjalë, të cilat janë edukat dhe kampion. Mbaron kjo dyshe dhe tashmë radhën e kam Ergi dhe Marina. Ergi bën pyetjet, Marina përgjigjet, 100 sekonda, fillojmë. Çfarë është një muskul i veçantë në trupin tonë? Çfarë shohin njerëzit që shohin gjithë vendet e botës? Aeroplan? Jo. Çfarë shohin në një letër? Hart. Po. Çfarë si çfarë kanë burrat dhe mund t'i kshu dhe lartë? E kanë në kokë, poshtë fundës. Si quhen ato? Mjekër. Jo, poshtë fundës. Mustaqe. Po. E çfarë han lopët? Vdra? Lopët, çfarë han? Barë. Po. Çfarë ka autostrada për në Elbasan? Me qëfar e mbushim akulloren që vim kupat? Me qëfar e mbushim? Ku i vendosim kupat akullores? Ka ush? Po. Ku jeton ujku më shumë? Ku jeton? Kur del ujku më shpesh? Natën. Po. Jo. Si është? Është hëna plotë. Dhe në hënën e flodë. Jo, është dritë? Apo? Dhe mbaroj koha. Jo, erësirë. Ishte erësirë.
A ishte fjala e errësirë, por në fakt ne duhet të shohim nga 10 fjalë cilat nuk keni gjetur. Zemër, llogari, kungull, tunel, ide dhe errësirë. Ju lutem, ndroni vende. Jemi gati dhe pyetja tani i bën Marina, përgjigjet Ergi. Fillojmë. Pjesa më e madhe ngjyra që është më shumë në flamurin shqiptar. E kuqe. Një sport që e bëjmë në ujë. Noti? Është diçka që ngjan me atë tavolinën e hekurosjes. Kjo që kam unë në kokë? Grafit? Që kam mbledhur unë? Plastik? Modeli? Qëpar modeli? Për qëpar shqyët gjirokastra që ndërtojnë palatet? Ma fërë dhe shtëpit? Për qëpar shqyët gjirokastra për ndërtimet e palateve? Një ndërtojnë me? Atje ku notojmë përveç detit. Pishin. Ania e hedha atë për të ndaluar. E hedha Ania në det atë që të ndaloj. Kur ne duam të lajmi, semi për? Pis. Tani është, pranvera është? Stin. Një shpend që ja bën kuku. Bufi. Leqojmë se sa fjalë nuk janë gjetur. Surf, bisht, gur, priz dhe spirans. Ishte kjo rubrika, kjo shpytja, do doja pak këmendimin e Juris. Ajo që më përqeu, ishte që kishte fëmi që përdorën imaginatën për të bërë pyetjen, sepse sekreti kësaj loje është jo vetëm të dishtë të përgjigjesh, po dhe të bësh pyetjen. Doktor? Pavarësisht faktit që janë për herë të parë në përballje me një lojë të re, më përqeu momenti i interpretimit fjalës, dhe pastaj dhe logjika e fëmijës tjetër për ta gjetur përgjigjen e saktë. Dhe mësuese Linda si e pa? Unë do jem pak më kritike kësaj radhe. Mendoj që kishim disa raste kur fëmijët ishin vërtet pyetjet shumë interesante dhe praktikisht t'ia than përgjigjen me pak fjalë kur bën pyetjen shokut të tyre. Por në disa raste do të preferonin të ishin edhe më të rrjedhshëm në pyetjet. Edhe vetë formulimi i fjalive në gjuhën shqipe duhet të jetë më i mirë dhe kjo do ndihmonte jo vetëm për llojin e pyetjes që bër, po edhe për vetë mënyrën se si formulohet pyetja. Pra, këtu kemi të bëjmë edhe me aftësi dhe njohuritë që fëmijët kanë në gjuhën shqipe. Dhe tani kemi mbritur në rubrikën e fundit. Është relax, por jo vetëm, është edhe gar. Pantomima. Tani unë do të tregoj dy histori dhe vetëm nëpërmjet gjesteve fëmijët do të tregojnë historinë që do të them unë. Edhe kjo gar do të zhvillohet në çift dhe të parat që janë gati janë Marina dhe Ajsel. Jeni gati? Pa. Fillojmë. I thoja prindërve, kur do më qoni të restoranti që më përqen aq shumë, dhe më në fund shkuam, zbres nga makina, byll derën e makinës babit, dhe ecim drejt restorantit, fërkova barkun nga knaqësia. O, sa qef! Unë ecia e para. Britëm në restorant, hapa derën, dhe mbajta që të futej edhe pjesa tjetër e familjes. Shkojmë drejt tavolinës dhe ulemi. Unë vë pecetën për para, marrë menun dhe filloj të shoh. Nuk durova dhe them, kamarier të lutem, një sup me krem kungulli. Ja dhe ku. Një spageti me domate të freskta. Dhe një gjysëm pule
të pjekur mirë. Pul, pul dua, jo gjel. Pul, jo gjel. Mami më tha, shko të lash duart në tualet të lutem. Shkoj në tualet dhe fillova të laj duart. Ndërko, vjen një zonjë shtatzan, priste një beb, sa afrohet tek lavamani, filloj të nxirrte të gjithë ushqimin që kishte ngrënë. Oh, me zi u qetësua dhe thot, kam nga bebi që kam në barkë, nuk e do peshkun. Shiko, shiko si lëviz, i vura dorën tek barku, ua, si lëviz të bebi, që lonte me këmbë mamin e vetë sa majtas djathas. U knaqa dhe kthehem në tavolin. Mbriti ushqimi, marr lugën dhe fillova të ha supën me shpejtësi. Më dogji qen ka super e nxehtë. Mora pak ujë të ftohtë që të qetësohem. Pastaj fillova të ha makaronat. Në tavolinë e ngjitur, një fëmijë më i vogël se unë po i hante makaronat duke i thithur gjithë zhurmë. Ja, shtu i thith ta i fëmija. Unë i them, të lutem, makaronat nuk hajnë ashtu, por hajnë kështu. Kur vjen pula, po mendoja të ha pulën me dorë, apo të ha me pirun dhe me thikë. Dhe unë vendosa të ha kështu. Mbaruam drekën dhe babi thot, kamarier të lutem llogarin. Kamarieri vjen dhe thot, e keni të paguar nga ne, sepse kjo vajza juaj na kënaq në Power Kids. Ne duam thjesht një selfie me të. Qojmë në këmbë, marrë një pozicion për foto si që di unë, dhe kjo ishte fatura e drekës tonë. Faleminderit Goca, dhe vjen Joani dhe Ergi. Jeni gati? Po. Fillojmë. Mami ka ditë lindjen dhe do shtronim një darkë në shtëpi plot me njerëz. Duhet të vishja rrobat e reja dhe fillova të ndrohem. Fillova të heq bluzën nga koka me ngadalë që të mos e shqyej siç bëj unë. Pasi e zhvesha, heq rripin e pantallonave. I heq edhe pantallonat, njëherë njërën këmbë, pastaj tjetrën dhe shkoj tek dollapi të marr këmishën e re. E tresh nga dollapi dhe shoh sa e bukur që është. E vesh me kujdes dhe teksa po e vishja, po shikoja në pasqyrë trupin tim të bukur. Ore, e dini që jam çun kingun apo jo? Syt nuk i kam të këqi. Edhe buzëqeshin e kam interesante. Në profil hundën e kam të bukur apo jo? Dhëmbët i laj çdo ditë. Shikojeni, borë të bardha i kam. Dhe akoma më interesant dukem kur marr këtë pozicion. E qatë shuni që jam. Ua, rovat vesh pantalonat. Marë pantalonat e reja gjinse, filloj t'i vesh. Bëj të bërthej zinxhirin. Nuk po mundesha. Trish lart, asgjë. Trish zinxhirin, prap asgjë. Po, po, prish zinxhiri, më mbetën pantalonat hapur. I the mamit, mami, të lutem a regulo pak zinxhirin e pantalonave se që nga shqepur. Mami më thot, mundohu t'a qepësh vetë se i rritur të kam thënë 100 herë. Ora gjilpërën, ora perin, dhe fillova të kaloj perin në gjilpër. U mundova pak dhe pastaj i qepa pantalonat. Ja dola, pas jo vesha, hodha pak parfum. Qa ere mirë që bia. Dola nga dhoma në koridor dhe shtësho gjyshja për mos marrë njëri mësysh po idhë të sheqerë në shpi. Pastaj si që ta mëndja gjyshes, mori edhe pak vaj dhe filloj ta idhë të në dyshe me. I kanë syri keqë, i kanë syri keqë. Unë shkela mbi vaj, një të rëshqitur dhe bje në tokë. O, lele, filloj të më dhimte aty, aty filloj të më dhimte. Unë bëra të sopë. Filova, unë grita, me zi unë grita, filova të jetë si duke qaluar. Dhe kur digjoj gjyshen që thoshte, ja, aty qofte keqja, iku e keqja, iku. Unë filova të qesh dhe shkova të festoj ditë lindjen e mamit. Okej, a ishin këto rubrika të Power Kids sot. A, Juria, shoj që keni qeshur me lot. Mirë, qeshëm u kënaqëm, por tash më ka ardhur dhe momenti vështirë, sepse ju duhet të vendosni. Unë po shkoj që të merrem pak me fëmijët, ju diskutoni.
Fëmi, ndërkohë që juria diskuton, unë dua të them që ne sot u kënaqëm. Po ju? Po, po. Dhe ju jeni protagonistët e vërtet. Ja ku janë 4 çerek finalistët. Ata të cilët bën spektakël sot. Dhe një hoteli bukur në Turqi, pret fituesit nga Global Travel. Fituesit do marrin dy prindrit dhe do shkojnë një javë në Qershor me pushime në Turqi. Urdhëro Marin. Dhe atë sa ai Ciceroni di turqisht apo vetëm anglisht dhe gjermanisht? Ciceroni që do ju presin në aeroport do të jetë shqiptar, i cili di edhe shqip edhe turqisht. Jo, jo, pyeta për atë të çpun bën un. Ah, ai çpun bën. Ai mezi flet shqip se ishte aktor, mos u shqetëso për atë. Atëherë. Shoqi juria ende po diskuton. Dhe në emër të juris, fjallën e ka mësuese Linda. Dy fëmijë sot do të largohen, dy fëmijë do të vazhdojnë garën drejt gjysmë finales. Por ne jemi gariba, apo jo? Pa. Ok. Edhe ne në fakt sot u knaqëm, qeshëm e lotë të pjesa e pantonimës, ishte shumë e lezetshme. Por ka ardhur momenti që ne tani nuk është kaq e lehtë për neve, sepse do duhet që të seleksionojmë vetëm dy, dhe dy të tjerë nuk do ta vazhdojnë garën. Megjithatë, unë mendoj që të katërt ishin fantastik sot. Kështu që rëndësi ka të marrësh pjesë në një garë të tillë. Dhe për më tepër në çerek finale. Dhe për më tepër në çerek finale. Tani, duke kaluar ke pjesa e vështirë që më takoi mua në çerek finale sot, në emër të juris, ai apo ajo që do kaloj këtë gjysmë finale, çerek finale dhe do shkoj në gjysmë finale, është Johani. Johani! Johani kalon në gjysmë finale! Pse shkoni mua? Dhe nga tre fëmijë, vetëm një tjetër do të kaloj. Dhe radhën e ka Aysel apo Erki? Dhe me keqardhje, po jo për atë që do kaloj fazën, them që është kush do të Marina. Kalon Marina! Kalon Marina! Aysel, Erki, faleminderit, faleminderit, bët një super loj, e janë këtu të katër, ja ku bashkojnë të katër kampionët. Pra kemi dy emrat e parë për në gjysmë finale që janë Johan dhe Marina. Ne do të qemi me çerek finalen e dytë në javën që vjen. Deri atëherë, mirupafshim.